Miqtëmi, përshëndetje. Takohemi si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Vlerat e ulta barike kanë vijuar të diktojnë kushtet e motit edhe për vendin tonë. Dhe përpasoj, prancirat të shpeshta kanë dominuar gjatorve të para të ditës, të cilat her pas here kanë gjeneruar edhe shira të dobët. Ndërsa pjesa e dytë e ditës do të sjellë zhvillim të prancirave dhe shira në të gjithë vendin, të cilat në zonat qendrore dhe në pjesën veriore të territorit janë mesatar dhe intensiv. Ndërsa nata do të sjellë dobësim të shirave. Temperaturat e ajrit do të mbetet konstante në mëngjes dhe në mesditë, duke luajtur vlerat ekstremale ditore nga 6 në 21 gradë Celsius. Era do të fryhë lehtë me një shpejtësim mbi 28 km/h, kryesisht në drejtimin jugor. Përpasoj, në Brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 ballë. Po cilat do të janë kushtet e motit për ditën e nesërme? Do të mbetemi në ndikimin e vlerave të ulta barike, ku vranësirat të dëndura dhe shira do të mbeten prezente në të gjithë Shqipërinë, por deri në orët e pasdites, ku do të pritet edhe përmirësimi kushteve atmosferike. Nata do të paraqitet me kthjellime dhe vranësira të lehta, por më të dukshme në zonat malore. Temperaturat e ajrit do të ulen në mëngjes, por mesdita do të sjellë një rritje të lehtë të tyre, duke luajtur vlerat ekstremale ditore nga 5 në 22 gradë Celsius. Erët do të fryjë mesatare me një shpejtësi prej 30 km/h, kryesisht në drejtimin perëndimor, duke gjeneruar në detë dallgëzim mbi 2 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të paraqiten me vranësira të dëndura dhe me rrëbesh shiu, por her pas here do të ketë edhe erë të fortë. Gjithashtu me rreshje shiu do të mbetet edhe Europa lindore. Ndërsa kthjellime dhe vranësira të lehta do të dominojnë brigjet e gjeve të Europës qendrore nga dishuri skandinav, sikur edhe pjesën e Europës jugperëndimore. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Bashkë ritakohemi nesër.